Alianca për Shqiptarët edhe Mëtej funksionon me dy krah derisa në gjykatën e Tetovës të merret një vendim se cila palë ka të drejtë të vazhdojë me drejtimin e partisë. Por në gjykat, si që njoftoi sot Arben Taravari, po bohen presione mbi gjykatësit e madje dyherë janë ndruar gjykatësit që kanë patur në dorë lëndën për Ashën. Taravari dyshon se këtë po e bën ministri i drejtësisë Krenar Loga. Është e vërtetë se procedura në gjykat ka filluar për kush duhet ta uthejtë Aliancë për Shqiptare. Para 4-5 ditësh e ndruan një gjykatë, kërkun se di kush. Se di kush kërkoj, po besoj se ministri i drejtësisë. Edhe e ndryshon gjykatë. Gjerë lëndën e mori gjykatësia e dytë. Dhe, jo, pardje e mori gjykatësia e dytë. Dhe gjerë përsëri kam bë kërkesë që ndryshohet edhe gjykatësia e dytë. Unë se di sa kërkesa dhe bëhen kështu që ndrojnë gjykatësit, dhe risa të goditit të njeri që u duhet atyre. Pyetëm ministrin e drejtësisë Krenar Loga nëse me të vërtet ka gisht në gjithë këto ngjarje në gjykatën e Tetovës. Loga na tha që Taravari ose ka lajthitur ose është keq informuar. Thot se ai si ministër nuk ka gisht në këtë çështje, por ndërimin e gjykatës e ka kërkuar vetë subjekti politik Alianca për Shqiptarët. Arben Taravari ose është i keq informuar ose është në lajthitje të plotë dhe për të njëjtën duhet të kërkoj falje publike. Ministri i drejtësisë në asnjë moment dhe në asnjë rast nuk ka kërkuar të ndërrohet ndonjë gjyqtar në ndonjë lëndë. Kërkesën për ndërrim të gjyqtarëve në procedurë të rregull gjyqësore e ka kërkuar Alianca për Shqiptarët përmes avokatit të saj. Braktisja e shtëpisë politike nga ana e Taravarit nuk duhet të shoqërohet me shpifje dhe të pavërteta. Përndryshe vendimin nga gjykata e Tetovës duhet të vijë para datës 2 prill, për faktin që në këtë datë partitë politike duhet t'i dorëzojnë listat e kandidatëve për deputet. Sipas njoftimeve të mëparshme të KSZ-s, partitë politike bashkë me listat duhet të dorëzojnë edhe një vërtetim nga gjykata për atë se kush qëndron si kryetar partie, për momentin si kryetar partie zyrtarisht, edhe më tej qëndron Taravari, mirëpo krahu tjetër në konventën e fundit si kryetare rikthyen Ziadin Selan.